Këshilli Bashkiak i Malishit përmes një ceremonie të veçantë i ka dhuruar dy mjekëve të njohur, Ahmet Hoxhallari dhe Syria Jahollari, titullin qytetar nderi i Malishit, ndërsa ushtarakut Bariam Tresova titullin krenaria e bashkisë pas vdekjes. Të tre janë bijë të Gorës, ndërsa gjatë gjithë jetës së tyre janë përkushtuar përmes profesionit për të shërbyer jo vetëm bashkëfshatarëve të tyre, por të gjithë qytetarëve të vendit. Kryebashkiaku Gzim Topçiu në fjalën e rastit ka vlerësuar të tre figurat e njohura duke u shprehur i kënaqur që atyre ju akordohen çmime të tilla vlerësuese. Dy mjekët për mua kanë qenë profesor, të themi në llojin e tyre. Sot Korça u vuan për mjek, për specialist të mirëfill, e doktor Ameti, por edhe Syriaj, kanë bërë një emër ndaj dhe Këshilli Bashkisë, edhe sipas propozimeve për kace nga shoqata dhjetare Gora, nga Agjencia Administrative Gor, nga komunitetet e zonave tona. Kanë bërë këtë vlerësim dhe këtë vendimarje të cilën ne sot po e mbyllim. Doktor Syriajt i vendosim dhe emrin e qendrës shëndetësore në Lozhan, një vlerësim tjetër për ta promovuar figurën dhe veprën e tij në shërbim të komunitetit dhe të njerëzve në nevojë. Për shkak të gjendjes shëndetësore, doktor Ahmet Hoxhallari nuk ka mundur të marrë pjesë në këtë ceremoni, ndërsa titullin e tij e ka tërhequr administratori i Gorës Nazmi Qose. Malish me vendim numër 50, datë 25.3.2019, të dhënje titull nderi, jep titull një qytetar nderi Zotit Ahmet Hoxhallari. Me motivacion për kontribut jashtë zakonshëm si mjek dhe kirurg në shpëtimin e shumë jetëve njerëzore, kontribut në studime dhe praktika kirurgikale mjekësore bashkohore. Këshilli i Bashkisë Malish. Edhe doktor Ametit dhe më vjen shumë mirë që ne japim çmime dhe vlerësime edhe kur njerëzit janë gjallë, i urojmë edhe 100 vjet e të ketë shëndet e mbarësi në familjen. Ka qenë kryetari Këshillit Bashkiak të Maliqit, Ornildi Demollari, i cili ka lexuar motivacionin për titullin e akorduar për mjekun Syria Jahollari, ndërsa edhe ai për shkak të gjendjes shëndetësore nuk ka mundur të jetë i pranishëm, duke e dërguar vajzën e tij Monika Qako për të tërhequr titullin. Këshilli i Bashkisë me vendim numër 74 datë 29/7/2021, i jep titullin nderi qytetar nderi në kushtin e mjekësisë Zotit Syria Jahollari. Me motivacion për kontribut të veçantë profesional e publik në shërbim të qytetarëve gjatë gjithë karrierës së tij, si mjek i papërtuar, drejtues model, simbol i pjesnikërisë, tolerancës dhe bashkëtesës në komunitet. Doja që të vlerësim ta ishte babi vetë, por nuk kam mundësi të e tërhequr, po i përcjell fjalën të tij. Ai e ka në zemër të zonë, i do njerëzit punëtore dhe dashur të zonës e ti, ka punuar më shumë për kushtim, dhe në të atë përcjell një falendje madhe për Këshillin Bashkiak. Ka qenë i pranishëm në këtë ceremoni edhe kryetari i shoqatës Gora, Bexhet Fejzolli, i cili është shprehur i kënaqur për vlerësimin e tre figurave të njohura të krahinës së Gorës. Në emër të kryesisë së përgjithshme të shoqatës Gora, kemi ardhur për të përshëndetur në këtë veprimtari, që i kushtohet figurave të shquara të Gorës. Në këtë rast, falenderoj Këshillin Bashkiak Malit, edhe konkretisht kryetarin e bashkisë Zotin Gzim Topçiu, i cili kujton e vlerëson, ngre lartë e këto figura, me këtë vlerësim, nderon edhe krahinën e Gorës. Ata janë thesar të çmuar për Gorën edhe Shqipërinë. Titullin për personalitetin e tretë, ushtarakun Bajram Tresova pas vdekjes, ja ka dhënë kryebashkiaku i Malishit, nipi të të ndjerit, Zyhdi Kroi. Jep titullin krenaria e bashkisë, Zotit Bajram Tresova pas vdekjes. Me motivacion për kontribut të veçantë në evidentimin e vlerave historike e patriotike, nëpërmjet drejtimit shoqatës Gora dhe traditës të letrave të gjithë krahinës Gorës. Respekti veçantë. Si pjesëtar i kësaj familje, më kanë ngarkuar të përcjell falënderimet dhe urimet për vlerësimin, ndjenjën dhe respektin për Bajram Tresovën. Në 100 vjetorin e lindjes. Vlerësimin e nderimi i figurat shquar të Gorës, sot i dy doktorëve të njohur, ai Syriajt dhe Ametit, dhe i Bajram Tresovës dhe tjerë në vazhdim, është merit e shoqatës Gora që i propozoi, por veçanërisht edhe e bashkisë dhe Këshillit Bashkiak Malit që i miratoi.
Të gjithë të pranishmit janë zhvendosur më pas në fshatin Lozhan, ku qendrës shëndetësore të këtij fshati është vënë emri i mjekut Syria Jahollari, në nder dhe respekt të punës së tij ndër vite në zonën e Agorës.